Përshëndetje nxënës, u takuam sërish në orën mësimore. Sot, së bashku do të trajtojmë temën pjesëzat dhe klasifikimi i tyre. Lexojmë fjalitë e mëposhtme. Përcaktojmë klasën e fjalëve të nënvizuara. Çfarë tregojnë këto fjalë? Kemi marrë një fragment nga romani Gjenerali i ushtrisë së vdekur i shkrimtarit Ismail Kadare. Thonë se ti mbledh të vrarët e vendit tënd. Mbase ke mbledhur shumë, e do të mbledhësh akoma të tjerë. Por di e mirë, se njërin nuk e për ta gjetur dot kur në jetë të jetëve. Ashtu si në jetë të jetëve, unë nuk do t'i gjej më kur vajzën dhe burin tim. Sa të doja të tregoja për të, që ti nuk do t'a gjesh dot kur, por nuk e bëj. Si që vini re, në këtë fragment nga romani, kemi dalluar fjalët mbase, do të dhe nuk. Mendoni për një çast. Cilës klase i përkasin këto fjalë dhe çfarë tregojnë ato? Fjalët e nënvizuara shërbejnë për të shprehur qëndrimin e folësit. Pra fjala mbase, dot, nuk dhe mos. Ndërsa disa të tjera shërbejnë për të ndërtuar forma të ndryshme gjuhësore. Në këtë rast, kemi do të që vendoset para kohës së ardhme. Fjalët e nënvizuara në këtë tekst janë pjesëza. Çfarë është pjesëza? Pjesëza është pjesë e pandryshueshme e lirgjëratës që shërben për të shprehur ngjyrime emocionale, kuptimore, plotësuese të një fjale, të një tokfjalëshi apo të një fjalie të tërë. Sipas strukturës, pjesëzat i klasifikojmë në dy grupe. Pjesëza të parme ose të thjeshta dhe pjesëza jo të thjeshta. Pjesëzat e parme. Quajmë ato pjesëzat të cilat nuk kanë ardhur nga fjalë të tjera, si u, ja, jo, dot, gjer, mu, që, pa e të tjerë. Nuk flas dot tani. Në këtë rast, pjesëza nuk është një pjesës e parme. Ja, erdhe më në fund. Ja është pjesës e parme, më është pjesës e parme. Që nga fillimi i rrugës u duk një makine kuqe, që ja është një pjesës e parme. Kalojmë tek pjesëzat jo të parme. Pjesëzat jo të parme janë formuar në mënyra të ndryshme. Këto pjesëza formojnë nga lidhëzat. Edhe, pra, se, sa, sikur. Pjesëza jo të parme të formuara nga ndajfoljet. Gati, plot, rreth, vetëm, veçanërisht e të tjerë. Dhe pjesëza jo të parme të formuara nga foljet dhe nga pasthirmat. Nga foljet kemi pjesëzat desh dhe le, ndërsa nga pasthirmat kemi pjesëzat a, d e të tjerë. Klasifikimi pjesëzave sipas ndërtimit. Sipas ndërtimit, pjesëzat i kemi tri llojesh. Pjesëza të thjeshta, pjesëza të përngjitura dhe pjesëza shprehje. Marrim disa pjesëza të thjeshta. Bash, as, dot, bile, jo, nuk, po dhe sa. Shkolla ishte bash në krye të vendit. Fjala bash në këtë rast është një pjesës e thjeshtë. Nuk më kujtohet ajo ngjarje. Pjesëza nuk është një pjesës e thjeshtë. Po na e thuaj një fjalë. Poja është një pjesës e thjeshtë. Pjesëzat e përngjitura. Ndër pjesëzat të përngjitura përmendim pjesëzat të tilla si pale, posi, thuajse, sidomos e të tjerë. Japim disa shembuj me pjesëzat e përngjitura.
Në atë qytet Zënjiste po thuaj se të gjithë banorët, pra po thuaj është një pjesës e përngjitur. I kishte mësuar të gjitha poezit shumë më mirë, sidomos atë të Ismail Kadares. Pjesësa, sidomos, e përdorur në këtë fjali është një pjesës e përngjitur. Kalojmë tek pjesëzat shprehje. Pjesëzat shprehje përbëhen nga 2 ose më shumë fjalë. Ja që, po se po, vetëm e vetëm që, as që e të tjerë. As që bëhej fjalë, as që është një pjesës shprehje. Nuk ishte në plan të largoheshe, por ja që po nisesh sot, ja që është një pjesës shprehje. E ngacmonte vetëm e vetëm që ajo të fliste. Vetëm e vetëm në këtë fjali është një pjesës shprehje. Kalojmë tek klasifikimi i pjesëzave sipas kuptimit. Sipas kuptimit, pjesëzat i grupojmë në 2 grupe. Pjesëzat që shprehin kuptime emocionale plotësuese dhe pjesëza modale pohuese ose mohuese. Në grupin e parë të pjesëzave që shprehin kuptime plotësuese të një fjale, të një grupi fjalësh, a një fjalie bëjnë pjesë këto pjesëza. Pjesëza dëftuese ja dhe shkolla jonë. Pjesëza përcaktuese, saktësuese, deri, gjerë, mu, plot, pikërisht, rumbullak e të tjerë. Pikërisht, njerëz të tillë na duhen. Pjesëza përforcuese, bile, edhe, madje, sidomos, veçanërisht. Madje e kishte takuar edhe disa herë më parë. Pjesëza parafruese, afërsisht, aty, nja, gati, rreth. Liçeni ndodhej rreth 2 kilometra. Kalojmë në grupin e dytë të pjesëzave që janë pjesëzat modale që shprehin qëndrimin e folësit ku futen pjesëza. Pohuese, po si, po që po, si urdhëron, e të tjerë. E more, po, e mora. Pjesëzat mohuese, jo, mos, nuk, së, që jo, as e të tjerë. Mos nuk e dëgjuat kur ju thiri? Pjesëza pyetse, ku futen pjesëza, a, e dhe ë, janë pjesëza të cilat na ndihmojnë për të ndërtuar fjalit pyetse. A e more mesazhin e saj? Pjesëzat dyshuese. Gjë, kush e di, ndoshta, mbase, vallë. Ndoshta dhe ka folur. Pjesëzat zbutse. Pa, as, le, para, dot e të tjerë. Këtë situatë nuk e zgjidhja dot. Tregoni kujdes. E njëjta fjalë mund të përkas klasave të ndryshme, pra mund të dalë pjesës, lidhës, ndaj folje, emër apo për emër. Si do t'i dallojmë nëse e njëjta fjalë u përket klasave të ndryshme? Duhet të kemi parasysh diçka që nëse ne kemi dyshim për një fjalë që i përket edhe një klase tjetër, atëhere e zëvendësojmë këtë fjalë me një fjalë tjetër të po asaj klase. Dhe nëse kuptimi i fjalisë nuk prishet, atëhere kjo fjalë bën pjesë në atë klasë. Jemi referuar fjalës që. Fjalën që do ta përdorim në fjali të ndryshme, si pjesës, si lidhës dhe si përemër lidhor. E mbaroj që të gjithë gjellën, që janë në këtë rast është përdorur si pjesës. Lidhës. Erdhi që të mësonte me mua, qëja është përdorur si një lidhës në rendisë qëllimore. Erdhi me qëllim që të mësonte me mua. Dhe për emër lidhor, libri që përfundova më pëlqeu. Në këtë rast, që ne mund ta zëvendësojmë për emrin lidhor i cili, pra libri i cili përfundova më pëlqeu. Marrim fjalën vetëm. E përdorim si pjesës dhe si ndaj folje. Kemi bërë vetëm gjysmën e rrugës. Dhe si ndaj folje, i këndë gjithë dhe ai mbeti vetëm. Në këtë rast, është përdorur si një ndaj folje mënyre, pra si mbeti vetëm. Kalojmë tek fjala gati. Fjalën gati do ta përdorim në fjali si pjesës dhe si ndaj folje. Gati sa nuk u përplasëm. Ndaj folje. Më thuaj kur të jesh gati.
Fjala mend që do ta përdorim si pjesës dhe si emër. Kur e pan, mend u çmendën nga gëzimi. Në këtë rast, mend është përdorur si pjesës. Mund ta zëvendësoj me pjesën tjetër gati. Pra kur e pan, gati u çmendën nga gëzimi. Me emër, po ti, me sa mend i fole në atë mënyrë? Kalojmë në ushtrime zbatuese që lidhen me njohuritë që sapo trajtuam. Gjeni pjesëzat dhe përcaktoni llojin e tyre. Ja ku shfaq më në fund fshati i vogël. Për të mbërritur aty na duheshin rreth 10 minuta. Madje, nëse mund të nxitonim, arrinim edhe më shpejt. Kështu që nxituam hapat. Teksa po ecnim mendonim. Vallë na kishim parë, as që bëhej fjalë, sidomos që rruga ku ne po kalonim ishte e fshehur mes pemëve. Askush nuk mund të na zbulonte dot. Pra përpiquni nxënës që të dalloni disa lloje pjesëzash në këtë paragraf të shkurtër që kemi paraqitur në monitor. Shohim saktësinë e përgjigjeve. Ja ku shfaq. Ja është pjesës dëftuese. Më në fund, ja, pjesës përforcuese. Rreth 10 minuta, rreth pjesës përafruese. Madje nëse nxitonim, madje pjesës përforcuese. As që bëhej fjalë, as pjesës mohuese. Vallë na kishim parë, vallë është pjesës dyshuese. Sidomos që rruga, sidomos pjesës përforcuese. Nuk pjesës mohuese. Dhe na zbulonte dot është pjesës zbutëse. Ndërtoni fjali, ku fjalët e dhëna të jenë më-ja, trajt e shkurtër dhe pjesës, rreth, emër, pjesës dhe ndajfolje, rrumbullak, pjesës dhe mbiemër, pra, mendoni fjali në të cilat këto 3 fjalë, më, rreth dhe rrumbullak, tu përkasin klasave të ndryshme. Duke patur parasysh edhe fjalit që prezantuam pak më parë, ku e njëjta fjalë në situata të ndryshme e lidhur me fjalë të ndryshme u përket klasave të ndryshme. Prezantojmë disa fjali pikërisht me fjalët që paraqitëm. Më pa me vëmendje të madhe. Mua më. Në këtë rast, mëja është një trajt e shkurtër. E kishte gjetur më në fund atë që kërkonte. Mëja është pjesës. Në dysheme, vizatoj me shkumës një rreth. Fjala një rreth është një emër. Kishte rreth gjysmë ore që fliste. Rreth është përdorur si pjesës. Kishte rreth gjysmë ore, kishte rreth gjysmë ore ose kishte afër gjysmë ore që fliste. Ishin mbledhur rreth vatrës ku digjej zjarri. Në këtë rast, rreth, e cila qëndron para emrit vatrës, është një parafjalë e rasës rrjedhore. Këtë vit kishte mbushur rrumbullak 23 vjeç. Fjala rrumbullak në këtë rast është përdorur si një pjesës parafruese. Dhe nuk kishte parë ndonjëherë telefon rrumbullak, fjala rrumbullak, që ndodhet pas emrit telefon, është përdorur si një mbiemër i panyshëm. Detyrë shtëpie. Realizoni një përshkrim të shkurtër në të cilin të përdorni pjesëza të ndryshme. I nënvizoni ato dhe i klasifikoni sipas ndërtimit dhe kuptimit të tyre. Faleminderit për vëmendjen. Miru takofshim në orën e ardhshme.